Deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim për Dibrën, për Parim Spahiu, i shoqëruar nga nën kryetari Këshillit të Qarkut Hajri Laçi dhe kryetari LSI-s Dibër Beqir Biçi, zhvilluan një takim me banorët e fshatit të Majtar në njësinë administrative maqëllar në Dibër, të cilët prej 18 vitesh janë në konflikt me dy fshatra të tjerë për ujin e pishëm dhe atë vaditës. Gjatë takimit të zhvilluar me banorët, ata i kërkuan mbështetje në mënyrë që konflikti i tyre me fshatin Burim dhe Potgorc të mos shkojë në ekstrem. Madje, banorët propozuan që edhe dy fshatrat e tjerë të marrin ujë, por jo të gjithin, pasi Burimi del në fshatin e tyre. Ki ujë, si nuri, është i Majtars. E në ki ujë, do t'i takoj Majtars. Administrator do t'jetë Majtara. Ta shpër të dhejë, në kemi razit i thajnë. Po ne ta të vapim ujtë, jo ato të administrin ujtë. Dhe vitë të këtë në familje mëna. Ta administrin, në rrimi shok, t'i japim në ati në ujtë, mësi thajnë. Po, ta i përdime në i shenë të në, për vele më ka të dimë ujë. Shëtë të shumë gështë ujtë, he? Ma të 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 majdarë, më duhet një dimë ujë mu. Ja, ma. A të administri unë, të va që ujtë atinë. Jo, jo punë ujtë, mi fjallë. Ne që i për zvarisim këtë punë, qishë, ka 18 këtë punë, ka 18. Ujtë buron shtu. Ujtë, se ato pretendojë se ujtë ka gjanë i shajtur. Këtu për para, se kemi tokën në pjesën e dhe bëgjisë, në të burimit, kemi tokë, bëkshetarë tonë, kala gjithë. Edhe vadisin e këta me atë ujë. A më atë parë tonë, këtë ujë përse va ka lënë atine në kohën që u të prote. U të prote, u epshim e qësojmë, mujore ose vjetore, u epshim. U një shatën për gjithë morë, për gjithë morë, s'o ka shatë asë njerë, asë njerë. Se si është e mundë të ashesim këtë ujë, në i kohë që në trajmë provete pas i pajtë. Po negociata kemi po, për spranejnë ato negociata. Plusim e ato ka qënë në 98-98, këtu ka pas kanal, nuk ka pas kanal, e këptysh? Nuk ka pas kanal me veqimente. Këshu se ka një qeveria, do të kemi negociata, po e lem, po e lam në fatë të poplit, të fshatë Burim, që vinë me pisire të ambres, këtu të në kërcenën në venit tonë, në fshatit tonë, në shpia tona, nuk ka negociata. Është ngritë grup i posaçëm punë nga bashkia që do merret në këtë punë. Nëse ju mendoni që ky grup nuk e zgjidh drejt, pastaj do ngrim grupe më të posaçme që ta zgjidhin. Sepse problemi me ju është që ju s'merrni vesh me palë. Që ishte zgjidhja më e mirë. Nuk merrem. Ne duhet presim që ta zgjidhim. Po që ta zgjidhim ne ka procedura që. Dakor. Bojnë avash-avash. E, shëngjë. Që të pau. Me dele gjithë poshtë. E dy vija qire janë, e dy vija. Dakor, pra, komisioni dojë masi dhe ujnë dhe toka. Mregull, po, njërës janë dhe të ndajë. Mregull, se që të alash. Gjithë bragët rejdi da gjithë. Deputeti Spahiu tha se pran bashkisë Dibër është ngritur një komision për këtë çështje, por nëse edhe kështu nuk ka zgjidhje, atëherë do t'ju kërkohet ndihmë institucioneve më të larta. Tani problemi i maqëllarës dihet që ka probleme me ujin, por mua vjen keq që këtu ka ujë edhe ka konflikt. Them që ai komisioni i ngrit nga bashkia do t'i japë zgjidhje shumë shpejt. Nëse nuk mjafton ky komision, besoj që do merremi edhe me struktura të tjera më lart për administrimin që merr me administrimin e ujit, edhe them që kjo çështje do marrë zgjidhje. Konflikti mes tre fshatrave prej 18 vitesh ka bërë që banorët e fshatit në të cilin buron uji të mbetet pa ujë të pishëm, pasi u kanë prerë tubacionet.